Tjeta, bur! Tungja tjeta! Për i kak shtu he bur i lëll? Drejt e për i rafshit Kosovë. Njeva se një niko dalis lihat. Anse Abdul Hoxha i kanë let burrat, nod, e po i pajtojnë qaqe nga tres. O, pasha zotin Isliati ka dal. Abdul Hoxha e Ramadash Abani tënna nga tres atjen ka i qesin ujdi. Isliat ma të rrëb dhe ma të drejt kur një nik s'ka dal. Ashtu nime dhe na në rrath Kosovës. Hajt të mirë me të pra. Ka dal he burë, sa më shtjelin nga një duante dhe kani tu pas kalove. Do unin besa nuk t'a fi. Se ku nuk kam e du me dal një slihat. Hajt të mirë me të pra. Hajt! Hajt! Fisem nga kanë orë. Kanë orë burra dhe nga Kosova. Dërzon t'jën shtije për nga tresat e sodin. Burra, edhe sot do t'jetë këtu i sliati.
Djej pajton 3 gjaqe, 2 nga tresa, e një gjysëm varë. Edhe njëherë po e thëmë, se ne do t'i plesnojmë të në rastet, e do t'i prejmë ashtu që shneve në duket së është më e drejta. Kush del për i sliatit, e ka me bërgjë, me të regu drejt rastin e vetë, e me u pajtu me vendimin e isliatit. Jemi mbledhë këtu 12 fise. E përse cilën pajtim e mares, do t'i saktojnë dërzantë. Qyrë të vendoset këtu, ashtu dhe mbetë, mra paska. Mas forit po fillojmë me nga tresën e sylë salijit dhe tresje pysenit. Edhe syla dhe rezjepit e kjenë këtu. Cili për juve të dyve po fleti pari. Le të fleti pari, syla. Mashkujt e mi kanë qitë parë pushkë. Dhe ja kanë vra djalin matë mirë të syles. Pra nej, rëndi është që ajë me folë më i pari. Unë do t'ju kazoj qysh e kam një dhe qysh e kam pa këtë nga tre stonën. Dhe të fletë edhe regja. Dhe të thot rejt vetën. Shpia e regjës dhe jemja gjithmon e kemi qu mirë me zveti. Kemi hy e kemi dal me zveti. Kur njëherë mes nesh fjalë pas nuk ka. Bashk kemi shku me e punu tokën. Fëmija janë rritë bashk. Bashk kanë shku në malë. Bashk i kanë rojtë gjanë. Kemi qenë miq e jarana. Jemi kojshi dhe jemi fis. Para 6 jave, djemë të regjës Zeqiri, Rama e Hyseni kanë dalë dhe më kanë vra djalin jetishi. Më kanë vra cili prej tyne ka shti nuk di, as që kam dasht me dit. Më kanë vra dhe mi kanë lanë jetimat nderë. Lëvën burët, misht e jaranët, akrabat, ashtu i djallë, Zotë një faqe. Zotë një faqe.
Aia n-ar creta ta cipi nici o fială. O bazget ca n-ar. Ja, nu ca n-ar. Recep Hüseyin nu ca ar me mpa păr dek qim ka ndol. Ai ke qu fială. Shkoj bani selam Recep Hüseyinit me ar me mpa. Me ar tu me krejt mashkujt e vet. Pa ar Recep Hüseyinit këtu me mpa, un djalin tem nuk e shtim vej. U habita që shregja sërën të pam. E gjithmonë e kem pas adet që dhe vrasi me ardhën të pam. Kemi qenë kojshi dhemit një fisit. Mbes gjysore erdhë regja me mashkujt e vetë. Ti u qëtë gajetin, bura. Vdekje e mate, po. Ka që pas ka pas. Si. Apo mërësit të shbë burë. Jo, req. Nuk po mërësit në. Gjall jeme pas ka pas e gjell. E ju taksirat. Vez, a u mërzite? Beca bol. Zotit lësh nësh. Mi që shokë shnosh. Edhe neme që se vlasnije, zotit lësh nësh. O, të falit njerës. A po mërzite shreq, që në ndodhi kjo nga tres me zveti. Beca fot, beca bur. A zjeli im me më pas dek, nuk mu kështë dhimë të ma shumë. Mbaju burë e më sumërzit, e më ramja në ardhë me hajrë. Audhullahi minë shajtani rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lamim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. E mos i lejo mashkullt me dal as në bër, se kam frik mos po e vret kush po dijen teme. Prej nesërmit një muj dit do ta mbaj të pamit, të pres me ard me krejt mashkullt tu. Bashk do t'i presim e bashk do t'i përcjellim gjinën që vinë me e pa. Ashtu e të të bëjmë, o syrë Saliu. T'falim nerës për burrin tënde, se dekje e madhe t'ka thonë. Izen burra, gjenë të mpam me krejt mashkujt e vetë. Ka boga e rëtmav, ka prit e ka përcjev gjushërani. Kërë mush muji i thash, Zotë lashnash, Zotë lashnash, Zotë lashnash, req të pamit e mbyrëm sot, prej nesërit bes nuk kërë. Djal, regja e ka matë mirin. Qësh pëmëllan bab matë mirin? Cilin mas punëtori, mas trejmi, mas i vyshmi. Cili ja kish këput shpirtin nëse vritet? Zeqen bab, zeqirin. Aha, zeqen. Zeqirin vrajeni. Pia regjes, unë bëhen, dyjav dit, e mbajtëm nër pushk, ditën atë, po nuk e vranë.
Nushëm ja vra, do nipa e do djem kri. Por nuk deshte. Do ishëm ja vra, zeqiri. Një natë, syla qashtu është. Veç një gjak isha me shtu. Djali i syles është para rastësisht. Jem da tru diçkan me zveti dhe e ta vra djali në syles. Ramadan Shaboni, apo na fol ti, apo flasun i pari. Fol të janë dyri hoxha, dhe unë veç për ngoj. Kje pun të mshelet me kash. Gjaku derdh on të dyanet. Vrasje për vrasje. Me qitë bërzënt e me dhe në fund kësaj nga trese. Jeni kojshi, jeni fis, keni edhe mashku i shumë. E me vazhdu e këmarjin faroni kret, qoni burë. Merun i në gryk e bën jeni halal njeni tjetër. Thank you.
Jam në adresë më shëllë me kaqë. Burë, kofshit faqe bërë. Kushe ka rëni me dalë tjetër para i sliatit? U dhe dalë para juve, burë. Edhe u e kom një nga adresë. U jam Shaban Hadri Peskivjani. Shpije fort e madhe. 20 mashkuj të pushkës i kom në shpi. Kom një nga tres të keqe me Mehmet Alin prej pozharit. Kryepari fisit Berisht. Mehmeti ma ka borç një gjak, e unë lypi hak. Lypi hak, po nuk kom dasht me marr hakun, ku njeva se do deli slihati këtu një nik. Pra, po e lo, po pleçnjar, ti slihati ta pleçnjoni, këtë në tresë. E... që shta plesnoni ju, u rri pas fjallëve t'juja, e nuk e luj. Po thëm, edhe njëherë, kom mujt me qitë pushk, po nuk kom dasht. Ashtë këtu Mehmet Alia. U jam Mehmet Alia. Apo fori i pari ti me Metalia, e pas këni gjak bësh, apo lën me fori i pari Shaban Hadri. Shabani ka lyt me doni si hatë, le fori Shaban i pari. E, ku njës kjo me tres? Në shpe të Mehmetit është njësë. E atëherë, Mehmeti le të flasë. Marë Shaban Hadri, e më hinin odë. E prita që shorani, po nuk e të veta pëse më ka odë. O, Shabani kompanjohet dhe për para. S'kime pas dhe me qasija rritë madhe, po ime një ofë. E besat habiti kur ka zoj pëse kisha. Mehmet, leja to fjallë, qiken me madhon. Mik më të mirë se mu nuk mund është me gjithë. O, po të bëj kabull për mik. Mirëse më kja burë, rrim, bisedojmë, panje më sumështi. Qiken nuk mëj më të rapo. Qe besa... Munësh edhe fort bile. Pse nuk munësh? Oshtë e vogël, oshtë e banu. 14 vjeqe. E pos kësaj... Që, po pej kurit qika 14 vjeqe në koka e vogël. Nuk oshtë e vogël, po është amon. Me konë ma e madhe, asë që ta kisha ly bile. Po qo? Qo e boma për hajtë? Apo brit luda? Më smertë të roja da do. Burë, nuk ta kam rënit për miqasi. Nuk më ki rënin, po kush po dhe veta më ki rënin ajo? Në mos më paq ti mu rënin, ta kom u ty rënin. Veshki me madhon. Shaban Hadri, menoj se nuk o mirë burë me bëhin lodhë e me pranu me këso fjallë. Me të butë e me të mirë për të thëmë, rëmë për ty nuk kom. Ma gap, mos ma qa. Nga kaq ka po thëm Mehmet Alia. 20 mashkujt pushkës i kam. 17 shpi i kam kushëri e akraba. Ton e di se unë sot komar me ta lyp qikën për djallë ten. Unë, dur thot, nuk thejna. Me bojë mu këthyë, dur thot. Më keshin e më thonë,
Mehmeti nuk t'ka bo kabull për mi. Bur, mos ma bo këtohën. Qepesa, u di edhe nërysh? Jo, për një herë, se kom në vendër o qikën. E, qështë për me do t'isha banë dyshe. E, ku do me mështite lasha dhe bol po pritaj. Po vetë, qysha. Qe qysh? Da njëllë? Qe s'pushk? E lajmëroj këtë katunin se Makedon qikën për djonë. E ti, në muj shme njëllë. Nane! Kofsh pa që balë, që po kalzosh ka shtrim, po besoj se je burë e nuk më bo këtë kojnë. Mehmet, ty ka njësë me të mlu pleçnia. E, djallin e kitri, qka mund ti me bo? Je i pa zot, o Mehmet o, nuk ta qetë me muën. Po qo? Qo e po ma përhajmë që shëndo, andeti e zakonit. Shaman Hodri, mas këtyne fjallëve që mi the, menoj se mes nesh nuk mund të ketë miqasi. Ashtu, a? E atëherë në koftë për hajrë miqasia. A dalë punë më sugut, rri, punë për në mëhabit e tjera. Bolenja, bile, pak si shumë e kam zgodhë. Më spesiove, ti bije parët, e më bo qikën gati. Më burë, më zonë bëtë e nashe. Kjo punë morë punë me kaqë. E mbaj mendjen, kismet koftë pa hindimin me martu djalin. Miro pafshën për mikë, e na koftë për hajtë. Babë këna murë pjallin me zërë. Ngo mirë që po thëmë, djali babës. Vesh ty kom paratere. Po boni kalzove kujt për këtë zirë që nga boni Shaban Hodri me dorën të alfas. Motrën me zërë nuk ja epi. Këtë punë le ati babës. Po ja mos kem qare. Se në menor qikën, në gjithë qikën shume. As ku shërive, as burave të fisit, as kërk kujtë si kalzova që shumë bo punë e fejesës qikës. Vendosa me jaron qikën, për me rujtë ftyrën teme, ftyrën e fisit, e besa dhe ftyrën e qikës. Krytë 5 jave, me nga peqa ma hodri. E ki pa marrë me veti, edhe një kusherit veti. Pashtu që shemi marrë vesh, ti pruna paret për qikën. Sët dy javë, ti smet në koftë dhe e marrë nusën. Gjehi barët. Të dokshin pak, veç falë. Vetë që legojën e pëjti parët. Robin, du me ma bo gati që shumë mas mirti. Leta dine dhe ajo se në qëfar shpije po shkon, e nusja e kujt është. Gjeji parët. Kof shpa që bon, Shaban Hodri. Nuk ka nevoj me pru ma të për. Bolke pru.
Qere me metalia, për gëzim kemi arë. Kemi arë me do vate. E, ti po më rejë bazën. Kjo dy nje, është për të fortin. Ku është i forti, që të jodë drejtësia? I pruni paret e qikës qërani. I pruni paret e dojt i vodën. A i vetë e dojt i vodën, vodën teme. Mu, su bëjë kërëso për ku që sen. U bozët shpi e shpi teme. E bona qikën goti, mas dy jove, edhe në kruqit me marë nusën. Në qita në kërë? Pasha zotin, më ke dalë burë, ashtu që shko me një. Hajde, po më përhajt, e? Mollin e murëm, e s'kim s'ka prejtë. Ati në branda pim kajkofe. Bol kemi pi. Po shpërndalëm në përshpia. Nuk bo pa i branda se kom ju thonë një 2-3 fjore. Hajde. Ju kanë zova kushereve edhe borave të pisit që është ma mu shaboni fjore qikës. Ko ka bërë zes dita? Se mehmet mos me kalzu. Me pa dit, kur për gjall se kish marë qile. Edhe tash nuk avon. Qëri burra, ti kapi marmet, e ti nxon prikat. E ta kthejmë qike në shpe. Adaj burra, ka dal burra. Mos për njës janë. Da qikër me këty, mu e kthej. Po qka bojmë atë pun? Me e qikave jush. E kjo nuk është kur fa dënimi për Shabonin. Aja petë më ato ndjonin gjeti. E ne nga bjen hija keqe. Mirë ka Mehmeti. Po tash s'ka më bua Mehmeti. Bura, a dojtë u thëni për tyrë teme edhe për tyrë fisit. Po, po. Gjeri bura, unë sot push për qesë. Dhe shtë atini, njën ka vablak. Kanë shumë ashkur. 17 shpijën a krabuar kusherit. Dhe shpija shabonit i konë 20 burët pushkës. Unë pushën për nisi,
Po ku nate e pushk, lisat e ti. Let nalet, kur nalet. Na pas ka korit. Pa liftu, nuk kem qare. Atër bura, pja bëjmë kështo. Mleni burat e fisit, tol kush ban pushk. Me dal e me rafu skidjanin. Edhe shpin e shaban hadri. Jo dy djel, me shkure të shabani. Me cit dhondi në ban. Thuni jemi shoke, po dhona me lju pak me të ruahit. Qit mani dhondi mu e në pan. Na kur pra për haj, e dashi pa që barë. Bravo, bura! Bravo, adjem! Prajë ku! Ajë pasë, kofë si shnarë! Ajë pasë, kofë si shnarë! Prajë ku! A kini vëndër në kësajdë? Kësajdë është di ka, po është mshehe, po i dje marrë! Këtër e në ardhë, me ngutë pas, e mja ekë marrë! E ngutë, e ngutë! O, vëndër! O, vëndër! Ma t'il me ka, o me dit ku e ka shti i kryet. Janin e kom rathu me burat e fisit. Edhe shpin ton e kom rathu. I kjeve tre djem. Njonin son të bënë dhonër e shtinit e qika. Bënë ma le qikën son të pa burë. Mosh ku gjallë në derë nuk lohë. Ju o pleçnar, pleçnojeni qësh dini e qësh doni. Qa të dhërë të shepan? A ka kalzohen drejt me metë që shokon? Nuk moj me rejt, vura. Drejt ka kalzohen. Fijem, fije. A ka nevoj me shti me bobe me 12 fleq, se nuk i ka ndru fjallë të senet. Jo, nuk ka nevoj.
folë të shëtë ti Shaban. Nuk kam qka me folë. Po, deshta me thonë se ndoshta edhe unë ka pak e kom të pru notë me metit. E kom zonë punën në zgjohë. Nuk më kam ushë synën se mund më bënë në i tkeqe, se që të pushkë. Menoj se nuk kam mujtë me rënu aqë shumë sa me qitë pushkë e me dherë gjakë. Kena mujtë më morë veshë dhe ryshe. Si u bo puna njusës, ma si të vra djali që e mërtoj që është një zëndër në një moshkull tjetër, a e lesh këtë shtratë njusës atë natë? Është i në dhëndër djalin e dytë. Është i në dhëndër jo që u tuta pi fjallëve të Mehmetit. Po, menova sa ashtu duhet me bo. Menova qika nuk ka faj, e me lonë atë natë pa burë. Gjoku je mërë delë, dhe unë lypi hakë. Këto të dini. Burë, ingumë të dytë. Nga të resa koka keqe, gjaku a derde, a ka kur që dënë me thonë na i fjallë? Më basi e mardë, këtu si plesnarë, mësi e më dhe në këtë isliat, unë edhe po flasi pari. Ti Shaban ke qitë pushkë dhe ke shpallë fejesën pa pëlqimin e babës qikës. Me këtë punë e ke ranu, dhe ke të të ruqë edhe Mehmeti me qitë pushkë për me e laftyrën e vetë dhe me dalë faqe bardë për parafisit vetë. Pra, ka qitë pushkë dhe vrata ka djali. Këto dy pushkë e Shabanit për fejes dhe Mehmetit për me laftyrën e vetë, jesin barës. Shabanit nuk i bjen me lyp hak për djalin e vrap, se ka prek merë, në mus, ja ka marë ftyrën. Pra nej, gjaku i djalit vrap, metet gjak i hukun. Tyra e neri jenë më të ndaset të në tjera. Avdulli mire ka preshnua këtë punë. To tjetër s'ka. Dryshe nuk bëhat. Gjaku i djalit metet gjaku i hunë. Por në metet një punë që puna e nusë. Ka me bo me qikën e Mehmet. Unë po me ne kështu. Shabani duhet me shunusën. Po me ne një akëthy Mehmetet qikën. Aje qikën mërë më zarë. Gjako dherë për ta.
Ajo në atë shpi, ra ati, nuk mundet me pasë. Pra, Shabani me e këtë qikën Mehmetit, e Mehmeti për jetë bërës me apaguhe martesën e djallit Shabani. Mire ka Ramadan Shabani. Të qitën për zënd, të pajton me besa besë, dhe kjo nga tres me flejt me kaqë. Ky është vendim edhe Isliadit. Ju bura do të kini nije, pa do kohë e kom falë gjokën e vaut. Ju do të kini nije, po me gjatë dhele, Ramadan Shabani, do të nuk e dinë. Dur se në Musaj e Magati vlau. Umreve burat, erën të onë, thanë mi a falë, mu pajtuve. Sune fala. Sune fala se e ku pa dashtë shumë atë vaë. Nuk e fala, po e dhash besë gjithë vend me lume. Thash, o të fukare, kalabak, dhe të kohën grunin, dhe të mirë bereqetin. Kërën vjeshta, janë ala besën, dhe ndosa me vra. Një dit, u qova e ju përvira shpis tina. Ka dole, hi par tavan, se e disha se pej tavanit mas mirë të mu me pa nod, edhe me vra. Po tutësh, pe me metalisë. Jo, bë burë,
nuk kom qka me utu. Une ja kom gjakun bërq, e her do kur me krye kom me pague, po zemra nuk po mrej ma arë. He që tash burë nuk po mëjmë të marvesh. O burë i dheut, une e kom vra njërin, bigari hak, e dhe sët, shpija e ti, gruja, njone, thminja, kajnë për gjithë ditë për tonë. Bile dhe një teme për një thmin e ti të i kajtë në borë të lykë babën e vetë. E aj Rahmetlija sot është ka kalbet në dhe, e une me dalë në përdarë ka me bon qefë. Nuk banë dhe për. Zgatë që dorë, që së fjallë kur nuk kom një, ko ke burri burëll, izëm. Habiti se lini me këto fjallë. Habiti edhe preku. Ata, misht e ti, avarat e ti, shku. Po, nuk di shë alo, a do t'a vras, a nuk do t'a vras. Preku me fjallë buta, me fjallë burash. Po nga ona tjetër, njërë ke parasysh, lau i vramë. Mija je tima. U qash mëre? Jëm në Metalia. Qile dherëm? Qile dherëm bure me sutot? Do temen do zotit je. A dhe bërë me Metalia. Jo burë, zdo t'him rada, po ti do t'vish me muje. Po ti the ndorë tonë dhe ndorë zotit jam. Ecë. Njërë së ndërri së të imamit. Ono. Nga një burë është ka për thamë. O, isha të matë cilimit. Kërën të ju dytë me marë. Kërën të dalë pas tërme. Jo që ishi tre. Po dhe tri rejt ishi të konë. Pa që i të pushë kljonë se kisha. Se sot e pa të bon jetë me vra cilimit. Por kërë njeva se përëdhem ka vlohu jemë. Kërë njeva se përëdhem ka thmija ti, që po ka në pripin babën. Kërë njeva të fjartë mira që i tha notë vetë, për shpinë vlohu temë. Nuk e vrava, po ju prunën darë pas tërme. Jërëri dërzon, e dëmërët fise, se me sotëm, se rimi për meje, është i falë. Dhe me që bura. O, me Metalia! Faleminderit që e falit gjakun ljodhën teme. Ma ke mëru, o gjakun dhe konjakun. Byrën burë, ullu. Jej mirë se ardhëm. Sonë të kom darkën e postemës, hadur në ullu. Faleminderit burë. E hokshit me të shnoshat pas tërnë me miqën e jarona.
Po që besa, o, s'poj me najtë. Kime mirë që bura, pas fosën e varë, burë. Edhe, e fala për i fjatë mirë që e foli. E fala se parë sërët burë. Kjo në e me gjabë dirë për amungon. Fjale e mirë, fjale e butë, fjale e burit, fjale e burit e fjale e frimit, është me lëmë, është se të thëmë fjale. E fala edhe hava dhe kohët. Shabonin, Sune fala se ka prej kranë, ka prej burni. Gjithë më ka thonë, gjaku falet, po nguca nuk falet. Temi gjabdyr, dhe tira vëdo Shaboni, e prestut këtë punë. O, me u pajtu me Shaban Hadrin, pajtona. Edhe martesën e djalit, ma si po thoni ju, u ja pagun. Po boni, me ma shvej qikën, me ma lave jushk. Unë e ndjeku edhe pa një qak. Me zërë ma ka muar fjallën e qikës, e që besa cok me zërë dhe ka me maj. Ti me qitë ma pushk jo heq? Kush del para islihatit, e ka me bërgjë dhe me najtë para pa fjallëve të islihatit. Bane qitë e pushk, edhe njerë për këtë punë. Ta dish se ti me të Shabanit bërgjë për dy gjashe. Ta dish edhe këto se islihatit mundet me të përzën për i kadunit, veç me rrëve me thmi. Ora tu ambetin shkret. Kret ka t'uni me i kulot gjëtë në to. Unë me gjabdil, nuk kom lyt me dalë për aktis ke hati. Ju m'kini thirë. Pra nej, nuk e kom bërë që me nejtë mas fjallë me t'is ti hati. Po mas të ju po thoni kështu, atëhere, unë lypi me pru plakun tem. Du me pru plakun tem, këta zgjedhjon, e hajnë me fleshtu punën tëme. A banë pleshtuar që dhe na me e thonë në i fjallë? Vërë, pëse jo? Unë? Pajtojnë me mëndimin e juj, po ja kisha ba pak ma nërsh. Nuk po di qysh, po thash, në mëjshë me ja letësua pak, me metit se, që nga burë e trim. Burë e trim po, burë e trimi nuk qëtë pushkë, burë e trimi qëtë pushkë, veç për vatanë. Pra, kështu si ta kjo vlau i Kosovës, po e letësojnë pak edhe Mehmeti. Ti Mehmet, me e letas me Shabanit, e Shabani mos me lëshu nusën. Po këtë shkoj nusë jam të pamë, të baba i vetë. Atëherë, baba i vetë, me e nëllë qikën, me mos me jelanë ma. Pra, Mehmeti me e nëllë qikën, e jo me e rëshu Shabani. Lecimi është aty se gruaja e nëllëne ka dalim për i grusë lëshume.
Mendoj për burra se Abdul Hoxha fort mire ka prej këtë punë. Qka po thuti Shaban, si po të mërmenje. Mirë s'pon jen, po u fjallën e istihatit nuk e luaj. E ti Mehmet, ta dish kjo është fundi. Mire ke prej me gjatë dyre. E mërtit, gruja nane ka ma shumë kime të se gruja në shume. Ma pak i bjen hi e keqe. Po, që është të marrish bur, mu qika për bjetë me jushtë. E pra, unë du me dvetë diçka ty. Qka të mërë nëmi? A kanë arë këtu këta pleshnarë dhe burrat e 12 fiseve me dhe zjarëm a me shymë zjarëm? Qo merën kërëk Shabanin e pajtoni. Burra, mos në upni ditën se kjo punu pleshnuën të ka me mit. E kje pun të flenë me kashë. Me gjatër, sa për mu, dërzat nuk dohën. Dërzat e fjallës teme, u jam vetë. As për mu nuk ka nevoj me qitë dërzat. Edhe unë fjallën teme nuk e liuj. Ta shpofullin si burrat e dytë. Po, dërzënd duhet me i qitë pa tjetër. Dërzënd nuk qitën veç për juve, dyve. Po për tanë mashkujt e juve dhe për krejt pisin. Pa dërzënd, marese nuk bëhet. Matë, që duke në cigare punëve. Bura, sot po e lëmë me kaq, po am drejt, po shohim pak. E mbas darke, do t'i plesnoj edhe nga tresa tjera. Përta, bon pas e bon ndjeva. A bon me ta bonit vet në arë burri dhe. A mësove gjasat për i këtyre kullava, apo veç? A ta lana e fjallë, Abdul Hoxha. Përta, mësove fort mirë, bërë. Së dhe pash, se kush është burë e kush është tre. Au, po që besa gjos pas kemë sot. Këto i kemi ditë të tonë. Besa une nuk i kam dit pas njerë, e druës edhe sët nuk i di pas mirë. Burë të rimi thonë ati që mban push e qetë push, ati që lufton për ftyrë dhe mërë të vetin. A jo, shazotën nuk jenë të hisë. Burë të rimi, shqiptarë, është ai që nuk e ka bo vetën me vra push, e asaj vetë nuk vrekanë. Burni e trimni është me qitë pushë për vatanë.
Hajt, të mirë vetë, se shkova. Hajt, kofshe mirë vop. Hajt, o buri Kosovë.